Alice, me që vine ti me neve. O laj, ka. Ma loj, nuk shkoj. Ma, o, nuk di ma herë që tash. Orta nuk u shku kur ma shumë se të të gjithë. Orta, s'fol me njerë që atë galerin se kanë plëcume. Shumë lojtarë të të tjene. Nuk do bato, vish pak Albanë dhe vish pak Vejs. Nuk umë vynë galeria kur tani nuk umë gjithë të gjithë dhe. Apo kuptën, sa nuk umë vynë galeria. Ma shë allojnë e malë. Edhe sa për galeri, me shtu gifte që mi kanë gjumë të hanën, e ku mush 4 herë galerit. Pasha Allah i ta garantoj me jetë. Edhe të bëj bejt qka dush. Jeta ju të zlenë që ata e garantoj me jetë. A po ki qaf me ti qu skrin a qysh? Jeta ju të zlenë që ata e garantoj me jetë. Se zlenë jeta ju të. U puni me ke po. 1 milioni bjen me mush 4 herë a 5 herë galerit. Alis, dhe për shëndetin nga ti. Udeve që dhe 400 mitë kanë vy për 1 milion. Kala. Jo, jo, bo. 400 mitë pik nuk janë 4 vëjtë. Faliroj, s'përse përdu me ujtë, për një me faliroj. Ti e Maradona e TikTokut. Vesa, kush është Vesa o Prince? Vesa, qërë dëshiron të bëjesh ku të rritë? E jo go bella frut, se? 320 pikë njërës. O jo, s'ka më sa, o mo po shaloj. A kena doris për ere dëmë. A kena doris për ere dëmë. A kena doris për ere dëmë. Kela, falim derit. Njërës, edhe 100 pikë, hajde edhe 100 pikë, edhe 100 pikë. O jo, s'ka falim derit, supe. Edhe 100 pikë. Vesa, s'kia. Doris e në qatë në rëzë. Hajde bre, 130 pikë. Hajde bre, njërës, lule, hajde bre, lule, pikë. Hajde dhe pas. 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 O, hajde dhe 30 pikë bre, mësë bravo. Erdita, pa që diri zamër. Mësë valeni bre që t'loj, please. Mësë valeni që t'loj. Të do rezë në zetë. Me ka se më rrës. O, në morë. Nere dyrës. Oke, la, falim dyrës. Jo, e morë. O, e dyrës, që të ndurë. Erdita! O, o tigër. Ma ne bre mos u dëshpërani se ti shkon. O shaban. Po ma. Hajde, hajde te nana. Hajde te nana, hajde te nana. Na nana te ma ik boy. Hajde te nana. Hajde te nana. Hajde te nana. Hajde te nana. Ma ne bre çdo se po mbi anë natë pa shalloj. Are dy shku shko mos. Plas, plas thon drejt she, plas. Are dy shku shko. Ti tani je shkrit me 800 pik. As ti ato suportu marrëm kishart. Ik me baje çdo kobre, ik bre, një loj i morë. A support s'kjo je shkrit. O, Albana, ki Doris, 30 sekundat e fundit bre? Po. Në gjuje 30 sekundat. Qa vjubi Doriza, kur s'ke një gifte? Më shere bre atë goj, më shere atë goj. O, i mos, më shere goje. Kur s'ki gifte, s'ki Doriz. S'dvi Doriza. Po, da, ti farim derit. Shpallu. Loja, qka i fitu më Doriza. O, lo, qka më smaljani bre që t'loj pash zoti. Më smaljani që t'loj bre. O najnë, më se lene që t'luaj se des, krejtë më vjeni nati. Dekshë, shpirit shumë. Las! Las, apo t'vjeni nati që për me e t'mir. O ba, më që e gujmë, më që e gujmë, për një me më që e gujmë. A jemi, as jemi, jemi, jemi. Qërës jemi? Brej, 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 brej. Ta kiti me atë jam. Plas, apo t'jeni nati. Si jom ka du me të, si jom ka t'mor vesh, që a kima atë janë? Me lënë, së fura që drejë. Për po e moderaturë është e majhë. O, lo, që ka kena dorejës, o Albana, ki dorejës. Në rraset për ngonë di kush blokë. Nuk kam, nuk kam. Me pas manije ishna. Po ku ka fitu lojke që me pas dorejës ish krejte? Shka t'ba? Aj, bre, pas, zot, një luane marë. Ti me sorë, sorra me 800 pik, sorra. Së flas me 800 pik, shona. Më falj. 14 kënë dorejza? Dorez jo valoj, nere dhe. Ferrari ka gjujt. Plas, plas, apo djeni nati, që po me të smirë. Kuka ljo, ka shalloj që si da lujt me kona. E që di. Dorez, a kena ljo, që ka kena dorez, bre. E që di, që ta, bre. A jemi, as jemi. Jemi, jemi, qësh nuk jemi. A kena dorez, bre. S'kena dorez. Jo, bre, a i, bre, shumë e dopt. Shumë e dapë t'i për. Shërë më goje? Unë jam i forë, sonë për shumë. Shumë. A, next time. Shka shumë. Ti po i nga përgrum, gjerë nga përgjim sa kam hongë në ne. Shë pëtë Allah. Dyrë më jash! I kësë e më bë nërvëz, Allah i rehek më sa. Më bë kretikë.
O knaqet kjo tuki. Qas kopele. Po te moj mia. Po Jona Golden Eagle ti po pencha ti po diçka. Ai sti. Ti ben gazus, gazus pen Albani. Lan kështë shërruke i bërë. O Allah, po të fekt jena! O Allah, po ku... O Ares, falimin e po Ares Masanej, o Ares Makegju Masanej. Kuku, o kolla për i natit, pasha Allah, në orta mu mujt. Po bani like, abre, oj loq, ka bani like. Orta të mu se është në orta. Po bani like, abre, se besa jo një like. 200 veta jena veç like, ame boj me lotët e mija. Like. O bani like, abre. Me ka 200 pik, gjdo loj, po mleni, asa mare. Albin? Asa mare, gjithë ketë show, po jau jap. 100 pik, 30 pik, veç me lajka. Pa mare. Olo, s'ka me lajka, bre? Alis? Pros me bre, me lajka. Am do këtë të qaj kiti një natën e kam për natë. Ik bësh doko, ik bre. Oj, viz, nuk pini të zona, bre, më harë që të shi blas, blas të sene. Pare, budal, mjë është krejta, që rënës të shtatë. Ishtë doko, ishtë doko. Na zemër. Jas mu e mave. Na shkojeta në shkitale. O loj, qka loj, ka bre se përdo në një qita në loj. Ik be bajo. Ik bre. Mësë më falë, mësë falë me kundërshtarë, mësë jau ras. O i na kodër. Në e mjësë jau kam bom botë. A e diku jau kam bom njëmë. Qëm pa kulturë i vis. O rave, falim gjerë. O loj, qka bre, se fituin anë loj, kështë hajt. Are dysh. Nand lullet e on të vesa ju e. Nand lullet e kam të vesa ju e. Sita Alisa. Pash fabre në nejmë po shaloj shumë e dopt jam edhe s'kom faj se veca e mu. Nand lullet ku shkom në cita. Nand lullet njerë. Nand lullet. Nand lullet njerë, nand lullet. Albert. Ollo s'ka dhe një të mitë Albani bre se gazmanë. Ziti të vesa. Hajde lullet njerë. Kupi, të vesa, të vesa, të vesa, 4 lullet, 3 lullet. Nand lullet, si të unë. Hajde dhe 3 lullet njerë. Jon, po shkoni bre posht, po shkoni bre posht, jo të mit, po shkoni bre posht, po posht në zot Alban as një lule se kia. Po fatos dhe ajte si do ma luja. O, laj ma, po, ku ku zot i madhë, Alban ma si soj luja dhe dirëm jasht, po vjen kesh, po dhe jasht, se s'moj me hupo në zdo luj shirë rjo, ta la i da të. Alban me jone. Shirë rjo të dirë, va shre. O, zot i madhë, o, Allah më dorë tane. Kupi, falim derit. O, lula, shka të baj me. Ska fajbe që i ka të skojë. Lem rahat! O në nejmë lem rahat, Allahide, musë më komenta mo. Lem rahat, hek më qofe. Nuk kam, Ibi, nuk kam. Qesh është bënë si smut. Nuk kam, Ibi, nuk kam. Nuk kam, paj, pa. O, shabat! O, Allah, po, vek që shkejte. O, shabat, o, shkëti! A, shabat, e ashtu lu me shkia, qka? Po, shkinjete. Blok e kësë shabat, se blok me t'abu shabat. Për respekt, po t'abu i blok. E i ha forti. Lajka, i loqka, lajka, bre. Lajka. E ka ka. As box s'ke në rëmë. Po ju e po është, bre, i loqka, po qëre me 142 pika la hide kjo me na mund. As box s'ke në rëmë. Oare, më falim dhe. Nes, a po t'vjeni nati, gjelozia. Oare, më falim dhe në shkëm. O, a kena dorejz, bre, bre, kuku, bre. O, a kena bre dorejz, si stasht vëtë këjshë, më shku me dorejz. Po te po me pasko shme gjun dorejz. Me pasko shme gjun dorejz. O, Ares, o gjigant. Gjigant, dimi pikësh, hi, hi, falim dhe. Bri. Alisa, adi, mi dhave kosës shumë gjanë. Më shëllegojnë bre se kjeluj është e jemi, a vishë më shëllegojnë. E shama me i biju në ka ti jam. Aja që tre e lumëtër. Po unë se tjesë edhe ishi... Qarë është abonit, tu jam shumë e lumëtër. Vë shuaj me. Plez.